unicorn. Sa i takon hetimeve për surme kibernetike, janë bërë publike dhe emrat e punojnësve të policisë dhe të agendeve, po të fundit? S'kanë bëjnë fare, është një listë e emrash. Pavarë se se identifikohen dhe janë punojnës policie, s'kanë bëjnë me informacionit klasifikuar se ka shqetërorë, edhe asë me sistemet e policisë shtetit. I druen një publikimit të informacionive sensitive të policisë? Ne disponojmë 100% informacionin tonë. Asnjë informacionin klasifikuar, pavarësisht deklaratave, pavarësisht hedhjes dhe Instagramit, ne jemi në drejtën tonë, jemi në informacionin tonë, s'kemi asgjë të ekspozuar. Sa rrezikshëm është publikimi i dipsisë sistemit, pasi është pretenduar që e kanë dhe mund ta shesin nëpërmjet Bitcoin. Duhet të keni informacionin e duhur në lidhje me sistemin dipsisë, çfarë është? Është motor kërkimi. S'ka informacion, s'ka database, s'ka dhëna. Do të rrumbullaku. Mund të them jo. Ka një frikë. Megjithatë ekspertiza e marrëm. Qartë do t'japi fjalën e fundit. Sa e rrumbullaku? Në forma të blu, paktën punonjësve të policisë për emrat që kanë dalë. Çfarë masash duhet merren? Po s'ka asnjë lloj frike. Nga askush. Punonjësve të policisë kanë presionin e askush. Dhe të asnjë indicë tjetër në lidhje me të. Zoti Rumbullaku, ka kontrolle që vazhdon të kryejë funksionet e tyre përkatë. Ka kontrolle që janë bërë ditët e fundit për Elvis Martinajn. Është afër një përgjigje policia shtetit që ka më shumë se një muaj që thotë se ka? Pra ju kanë bërë me dije që kemi struktura të cilat po ndjekin në rast. Jemi në ecuri të proces, qartë jemi në krye të detyra deleguara nga prokurorin, punohet me grupe mikse. S'kam për deklaruar asgjë më tepër se kanë deklaruar më parë.